treja që ti po mendon që mundet me ndiku në luajnë e njerit prej banorë. Jo, absolutisht, ashtu janë krejt dit e fundit, besoj edhe gjithë se cili prej njerëzve, aty janë 4 persona, mrena, që i kanë fonsat e vete, kanë kriju bazën. Nëse për 100 dit nuk kanë arrit me kalzu që ka din me bo, për 4 dit, 5 dit është ti për pak. Kështu që benoj që këto hyrje që bohen, nështa është java e fundit, edhe unë menoj që këta duhet me pas shumë ma shumë pozitivitet. Prej primit e deri sot, unë isha jashtë, ma heret e donës, unike zone, gotit e regjia, me piskomat e soj, me luftën e soj që bëjke brana, kështu që menoj që edhe publiku nështa dojnë pak me po pak ma shumë atmosferë, sepse janë krejtësisht ditët e fundit, kush e meriton fitore, një ka fanë, sa atë janë, ata kanë me vazhdu me qenë te për zjartë për ta, qoftë hyrjet e reja që bohen për 24 orë, nuk besoj që mujnë me ndikur në lojën e njënët. Mu përmë shtypje pozitivisht që finalistët nuk po i shfrytëzojnë këto hyrjet e reja për...